Që të kërkoj, të kam shku në shpirë, ka dalë mami jo të qajt, varrikarën, që të merem, të qaj ty tani, legen muti. Po mos bë si i fort paktën, rri aty shifa të hallet e tuja, bëjnë i lek aty në TikTok, pine i viza aty qa bëti, qa droge, rri rehat, se vetë ke krujt bythër, se s'më ha kari për ty se më vdek motra, s'kam listë, jo ty, por shumë si puna jote. As nuk më rruhet kari hiç kush je. Edhe mos rritu për men se do ta hash. Se i ke fillu me fol shumë, do ta hash, më beso. Më beso që do ta hash. Ty nuk besohet, ty nuk besohet, po do ta hash. Kaq ditë them. Vazhdojmë tani, unë nuk të shaj mo, ti dile shaj se nuk do të merrem me të shaj ty tani këtu, me të shajt nga familja, me të bo. Kur ja fus në i god, normal që i ke direkt i shirë, më pjellë, sa i pi dy goda, as diskutohet fare, po. Kështu që nuk du me të shaj, sepse nuk je, shpun kam unë më marrë me ty më shoku. Shpun kam unë më marrë me ty, nuk ke nivel ti të merresh me mu, nuk ke kapacitet. Ti e kupton, ti je njeri varikarin, unë ty, unë tip si puna jote më vdek të e motra as me ble cigare nuk të maj. A kupton ti, je tip që je shumë kategori varikar, sa shumë burrim të bo mu presion, unë e ndaj menën, ti ta ha karin, ti ta merr karin ta ha. Sa veta dun me mbo mu do më kar, ty të kam me krujt, dhe jo dhomët, po me krujt karin. A kupton? Po ik, ti vetëm dil nga burgu njerëz se do të tregoj unë. Se ça të bëj ty, qifsha rob, do vinë Allia se unë ja qi rob ti, ja qi rob ta ti. Ora, motër shi, mos rritu sha rob, se do të shien rob në pjell pastaj. Po ke në i kushuria, në i rob që del garant ty, thuj të vit më takoj mu, edhe ti shi rob ty dhe atit. A mirë, po mos më qa më karin këtu në internet, pjell rob djal, djal pjell motra, vetëm ke sha pa të bo kur gjo, s'kam as nuk e kam dit me u marrë me ty. Po ik se do ta shi atë fisin pjell. Se nuk du me sha as me bë të fortin këtu, po. Mos rritu shamo në për internet. Kur dalësh nga burgu, dil dhe kam për t'i shi rëp. Në ditë parë që ke për dalë, do t'i shi rëp në ditë parë. Pjetë rëpsh, unë a bë presione, motërqime, unë këshu, unë ashtu, ti ta kar. Mu e gjete kari me më bë presione. Ë? Mu e gjete me bë presion? Mu, presion, ti. O kar, o kar, o kar, djalë, presion ti, o ta qifsha motrën, e ke visto të qifsha motrën me dy derra, ta qifsha motrën pjell, visto, të qifsha fisit në pjell. Mu dhe mu e gjete me bo blofti, motër qim, unë me dy derra, në dorë me derë të kap, prezë të tapet dhe letra tjetër derë prap, ti më bo mu me dy shtresh, o të qifsha rëp në pjell. Kush e ka? I pjetë rëp që është në burg atje në Francë. I rëp shim atje, rritu bo nga burgu tu usha rëp e tu bo nga familja atu na bo asi që. Po rëp pa i ranë qafë, vëlla. Pa i ranë qafë tjetër të shok, pa i pas borxh asile, se me i pas borxh, po thuj ke borxh vëllai, po pa ti kesh borxh, po shithe kaj me Elbasani, i s'është fare nga Elbasani, më pra, i ka ardhë nga pidhi rëpet vetë, qa Elbasani, shithe ka nga është, pse, mund t'jetë dhe nga hëna. Shithe ka nga është burr, në Elbasan kam vllezit e mi, respekte për tanë mega luksat e Elbasanit, ik i hy në shtëpi. E kam si shtëpinë time, Elbasanin. I kam krejt miq e shok, edhe miq e shok, mos po jam këtu të përmend emra këtu, ku njeh njëri në Elbasan ai. Pastaj mund të njohin në një dorës vet. Po ik më na ha karin, tu na bë si mafios tu kar muti, legen. Çuni keq. Po ik se s'jam tu marrë me të sa i do audiencë o bishe, i ka shku live i 3000, i thot shyqyr që po më sha, ik se as mos ma shkruani mo, kush ma shkruaj emrin atij do i fus blok. Do bëjmë një muhabet për qef, veç i ktheva përgjigje se mos kujto se si kthej përgjigje. Po varikarin, qa mu marrë me ata, e rëp këtë, njeri varikarin, nuk e di pse bë si gangster. Rëp të motra, ti nuk di gjë, ti vazhdo shaja shu, a kupton. Po kur dalësh, ke për ta pasi qa gabimi, ke bë. A kupton? Ke për ta pa. Mos du të merrem tani me hy me u shajt me ty, se ti atë do. A kupton, të shajsh, të bëhesh, fitosh një gift, po nuk mund të fitosh do të buk gifte në kurriz ti, me më shamu. Kaq kisha. Bëjmë një muhabet tani e çunat, bëjmë një gallat, marrim këtë Nokia, bëjmë një vazhdojmë punën tonë se se na tu marrë vlla. Me njerëz, se uhu, o bisha, këtu janë të vdek njerëzit për famë. Këta për famë i thonë bjerë ta qi motrën ta japin direkt o dak. Më vdekshin robt ti, ti thush bjerë ta qi motrën direkt ta japin. Qa dore? Po. Për la shantën në bishë. Qa punë, vite si punë, që në qollë, kesh ke i kujtim. Zere. Po, ma në bishë qa. Hajde çuna. Ka ardhi super mesazh te Nokia. Po çuna, hiqini këta që shkruajnë kështu. Hiqini këta, kam një moderator për. Ça janë këta tipa, kështu, as i kam as follow. Hiqini pak, për. O, o moderatora, bllokoj pak ta tipat e vlla, që kam këtu, që shkruajnë penge gjona çështu, po se s'kena piqet, na çonin paranoja, po ta veshi çik xhupin, se u bë ftohtë. Kondicioneri Nez, unë kam ftohtë shqere. Po çuna. O, o moderatora, bllokojni pak o vlla, bllokojni pak ta që janë kështu rëp kot. S'kena ç'i du më burr. Njerëz vari karën çat ne du na shohin rëp tamam o vlla. Bëjmë një gallat në gjë, ça. Ça i do këtë popull kot. Që rrynë shkruajnë kështu gjonash. Nuk e ç'i do. Bëjmë një intervistë, bëjmë një gallat, bëjmë një gjë tonën kështu. Edhe këta që shajmë në herë, shajmë bishe se na shajnë familjen, normal që edhe ne do shajmë, kupton. Nuk ka gjë mirë me hy me sha bish. Nanë motra turp. Është turp me hy me u sha. Është gjë varri karin të u sha nga telefoni të qi rëp njoni ti qi rëp tjetri. Bishe po do me ja qi rëp tjetrit kape qia rëpt edhe kaq me hy me sha nuk ja vlen a turp. Në herë dhe unë shaj po mërzitem dhe unë nëse më shajnë mik menja dhe unë normal që shaj. Po nuk o mirë a turp. Nënë motër penohem. Gjërat varri karin o burr të hy tani të bë të fortin të bë Ja, për shumë ky gjuhë elefant, unë ta shaj, ç'pun kam të shaj? 5 minute later. Po jo, vlla, jo, nuk ka lidhje 5 minute, po del vlla nga shinat. Se... E kupton? Hiqi pak ta o, o moderatora. Hiqi pak ta, bro. Hiqi se s'kam nevojë për këta shajnë në bishe për audiencë zemra vllai. Këta janë tipa që duan shajnë me rop, thënë shyqyr që më shajti ky nga rop, bëjmë një klikim barikarin. A kupton? Janë janë njerëz pa moral o burr, janë njerëz kotë burr. Ja peng, thot njëri. Or nuk ka pjell motra me më kap peng mu, o bish. Që ai që të më kapi peng mu, kam ju qit tanë familja më pjell, se më peng më kapi në bishë, se s'është një filozofi e madhe. Po më vdekta e motër me njerëzit që kam ja qit tanë familjen ku ta ketë më pjell, rëp nuk e lej as nonën, as babën, as hallën, as tezën, pa ja u qi rëp dhe atyne. Kushdo qoftë, që ai që, a, në qoftë se i bikujt në qafë, por, jo peng të marin, po të fusin dhe karin gojë. Po po pe hallet e tuja, po pe punën tate nuk të ngacmo asnjë. Unë shoh hallet e mia, o dagu. Shoh punët e mia, nuk i bi kujt në qafë, kush më bi në qafë ja qi rëp në pjellë, rëp se lej mrap, mrapa s'baj nënë motrë me e ditë se më vrasin. Në kokë e në kokë, kush e qiva motrën, kush me bë mrapsht, qiva rëp, a do ke luftë, luftë qifsha motrën. A do luftë, luftë, Po puna është pse me hy me bë luftë a kot se këto s'janë me bë luftë. Luftë o me bë me i rëp tamam. Luftë po or qifsha motrën, luftë. Çashtu po nuk mu nuk mund të bësh dot luftë me njerëz varrikarin, se ata i myt më pështym. A kupton, nuk ka luftë me sha, me bë, me hy këtu me bë si i fortë. Më vdekta e motër kam fuqi që për kokë çunit me i ha rëp të gjallë. Kurrë nuk i shfrytëzoj as nuk du t'i them as më mirë të menojnë njerëzit që jam varrikarin, se shumë njerëz menojnë që jam varrikarin. A kupton thonë ar ky, po ky varrikars. A kupton se flasin inatçit, kozaku. Po kush më njeh mu? O bishe dhe më njeh mu mirë, e di se kush jam unë dhe ça kam unë dhe ça jam i aftë bëj unë. Edhe me fis dhe me farafis, me si doni dhe vetë personalisht. Edhe vetë personalisht. Nuk i maj unë shpresat shumë te njerëzit, o shoku. Unë jam vetja qi motrën pjesë ta marri Glocku në dorë ta tregoj unë se ça bëj. Të merroj venin, po puna është mos me hy kësaj rruge, se s'është gjë e mirë me hy kësaj. Nuk është gjë e mirë me me bë luftë. Gjë e mirë është me nejt me pa hallet e tuja, me bë një lek, me bë një gjë kështu, kjo është punë e mirë. Pa me hap hasmërira dhe me bë luftë është krejt kollaj o bish, po nuk dihet se si maron. Funi nuk i dihet se si maron. A del fitim, a del minusa. Ka, në asajt nuk i dihet, edhe mund ta fitosh, po dhe mund ta humësh. Kështu që unë bisha jam vetjer, jam psikopatër, bë me hequn fishën. Bë me hequn fishën e trunit. Me thënë, fisha vari karin, ta fik laptopin, me rëp shpije, po pasha kokën e familjes nuk e keni iden se ça jam i aftë bëj. Po s'dua shoku, unë jam çun i urtë. Po ç'ne ti, thot njoni. Po bishe po, të bë halli vllai. Nuk ka lidhje ç'ne. Ta hequn fishën, ta tregoj unë ç'neshin ty. E dim, po nuk jena, jena dum ne gjë që ashtu, aman kush na bin qafë vlla, s'na ha kari vlla, kush do qoftë. Pritë vlla, kush e ke ti që na biken qafë? Ç'a jeti? Na biken qafti, po pritë se po të shirap në pjellë se visto e ke pjellë motrës, si po unë hallë kam deri këtu me hallë më bike edhe në qafti. O të shifsha rëp në pjellë. Unë s'di me këtë ngec, me në një dhe mos zot me këtë ngec. Ti që ja rëp. Ari kari në po. Ma betë kari. Tu dal tu tani të bëhun si gangstere, që ja rëp, dhe unë këshu e unë ashtu dhe njerëzit marrin atë. Më falni jo njerëzit e mi, ju të mirë, që më shifni, më falni më daku, ma bëni hallall, ma me rëp pjesën vjet tu. Ju kërkoj falje më daku, me rëp shpije më falni alla, ça të bëj i shkreti, por dal nga vetja në herë mikën truni, po. Ma bëni hallall. Ju që ndro temë, kos, po, por, ma bëni hallall e çuna, ju që jeni njerëz tamam, alla, më falni e shoku, ça të bëj? Kërkoj falje Noizi, pse më la, ça i kam bërë Noizi që ti kërkoj falje? Si kam bërë një gjë Noizi të dog. Edhe tani që jam esë, e them valla, a kupton? Unë e kam respektuar, ai më ka tall plakën. Po, kjo e kam fiksim që më ka bërë dhe më ka ngel në tru. Kështu që po s'e kam thënë ndonjëherë një fjalë të keqe për Noizin as për asnjërin. Si kam thënë gjë Noizit, unë i kam thënë biles respekt. Se për ça me, me kërku falje, kur si kam thënë asnjë gjë. Po ti kisha thënë në i gjë dhe i kisha thënë më fal, po të kem bo gabim, s'ka në i gjë. Me i thënë kujt më fal, kur bo gabim, po më vllai më fal se jam gabim. Peng dyshi. Bisha ngjoj era, por sa veta kanë dash me marrë mu peng. Nuk kape më peng, ta garantoj. Këtë ta garantoj që nuk më kap dot peng. Jo ti, po pidhi motrës. Mu peng o kar, kush ka pidh motra me marrë mu pengar, po më vdekta e motrës. Jam marrë i herë. S'merre më, se ça jam unë cekja Beratit që të merrem peng, si te filmi, se jam te filmi cekës, të merrem peng çdo javë, mos i qini rëp në pjell. I herë pra boll. Nuk i dihet jetës së kohës. Rëp më mirë të ma fusin pluma se të marrim peng. Pishe peng, është probleme të marrë peng, dhe në në mundër. Në o hallë, pak të plumin e ha barikarin, se njerë, shkon në spital, si rëp, kurse pengu bish, është hallër, mos ju raft. Mos ju raft, raft. Një fund tipa që bë me të ka peng, dhe Jo, më mirë kisha vdek varikarin. Në në motë. Rrini urë se si dini gjanët. Po arg, hiqi ca që shajnë këtu më dha. Po ikni o çuna se nuk du me sha, du me net në hallet mia, bish. Nuk du me sharë. S'du me u bë negativ. Ik vari karin, bish. Do heq dorë nga sharet, për kokë familjes. Ju, ju, ju betohem këtu që ku jeni, 3000 veta live. Ju betohem që kurrë në jetën time nuk shaj më në TikTok ato. Me rëp shije, i ka bërë edhe edhe juve që du t'ju shirë rëp në pjellë, dihet që. Nuk do t'ja ushqi me gojë, po do t'ja ushqi kur të më vi mundësia, do t'ja ushqi, mos harroni. Kështu që unë e mbyll momentin e sharjeve, nuk nuk po më pat më me rob shtëpie me shan TikTok nënë motër do ju qeshni tani dhe s'ju besohet, se ju duket diçka wow, nuk ky nuk do shaj. Po nuk jam të sha mama vllai se u lodha o shok. Doli gurmazi të sha. Mos ja shini rë. Ça të shaj mo? S'kam takat mo, daku. U lodha, u plaka të shaj. Po shkoj 40 vjeç ala të sha, o daku. Nuk ka leset, prit pak, mos i qerët. Ta ndryshojmë pllakën. Nuk shaj mo, më vdekshin rëp, jam të zanë ben, nuk jam të u marrë mo me share, du ta ndroj pak imazhin, o daku. Ashtu si menoj njerëzit, y, ky që shan. Që një të thënë, më dhe se nuk shaj më me rëp shtëpie. Shaj kush më shan. Më shajnë nga familja, nga rëp, nga, nga njerëz të shtëpisë, s'poni shkreti, mos shaj. Unë të rri, unë them hajt vari kari, më shani. Daku nënë motër nuk mere më me shari. Nuk duhet daku. Fare. Edhe në njoni që do më shaj, do ja bëj dëmin pa uni. Do i them mirë vllai, faleminderit. S'ka gjë. Kur të bi rasti, do ta shikojmë këtë shamje që ke bë. A, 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 a më mirë kështu. A kupta se nuk ja vlen o bish. Po qa me hy me shamu për me net me u sha, atë turp o vllai. Unë të bë me dy kalamaj, qia rëp, të më pa çuni të u sha. U, qia. Po turp më dha. Po tani na erdhën mend edhe, do thosh ti kur të vinë mend si ana qenë. Po jo, prit herë se i hakan qenë mend. Prit. Asnjëherë nuk duhet me thënë kurrë. Rëp shpije. Ore, mos shajme, po s'jam të sha mo, më bishe. Më rëp shpije nuk du me sha mo, e kisha bën menë, bur. Që u kam pi atë ditë të bëhet të sha rëp më shpi vetë, jarë. Të thash, qia motrën, më dha, qajmë të bëhun gjithë këqun, më dha, qia motrën, qa jam unë ordiner, rëp ta. Unë s'jam grada ordinerave, është unë jam mega lux, qia rëp në pjellë, të ne tu të sha me rëp. Qia rëp, qia të, turp. Turp për turp, më rëp shpia turp. Nënë motrë është turp. Është super turp. Prap shava. Jem se s'jam tu sha mor. Shava pra e mylla. Shava dhe i futa kapaku. Po bie fama, po nuk shave. Jo, bish, jo, se e kam famën pa shamje. Këta e kanë me shamje. 2-3 ditë më shajnë mu, kanë nga 3.000 veta, 4.000 veta, mrapa i ke prap të 50 veçi. Nuk ka shumë, s'jam të umarë mo, bish. Nuk ja... Sa hasëm ke? Tre hasëm ka më bish. Asa ta s'jam të i shajt morë. Shpëtutur. Mirë, mirë. Ata shikoni. Si s'po hanë njoni kokë me një aksident me makinë, me ja qifsha ha motrën pjellë. Edhe në gjoni këtu ju që ecni me, me shpejtësi, ecni pak avash, ja qifsha motrën, me këto makina tu ec plumë, vlla, tu bë gara, avash o vllai se ka njerëz, me rëp shpije i gabi me vret tjetrin, o vlla. Mirë veten që e merr në qafë, po vrisni edhe rëp kotën. Mos i qini rëp të me ec tjetri me, me lemeri e burr. E dini më çuna jeni të ri e kështu, po gjynah po burr, dhe vetja juaj. Ishi pak këto o burr. O arë, po ishi këta më burr që shkruajnë kështu më burr. Hiqi këta, o arg. Shiku erdhën të shajt. Futi bllok më burr. Intriga ke kërë. Po hiqi këta, burr, hiqi këta komentusa. Po me Klevion tu. Po hiqi më futi bllok, burr. Laj një herë këtë xhaketën, e kam larë 100.000 herë. Tani do bëjmë një intrig, një, një shaka. Mos ja u ver veshin, pas ja u ve kush veshin, po ti je që je nuk i du fare, o daku. Ç'i du negativa, do daku, unë du vetëm njerëz tamam. Ç'i du? Hiqi pak, o, o arg, hiqi këta që shajnë më të keqen daja, hiqi. Hiqi e për të gjithë, për. Pas ka rraf dikush o kos. Po dhe në rrafin, mos duket që ti. Po e bone vetën dhe të rrafin në shumë. Pse nuk të rrafin këtë duket ti në i tip që s'mund të më rrafin dot, më rrafin erë. Me të vonë, por erë të rrafin në në motrët të mysin krejt. Më vetëm mos e bëfsh veten. Po puna është mos me bë veten. Se po e bëne veten rëp të motra në shpullat mysi mileti. Kush do qofsh. Mm, ta tregoj unë. Po mu deri sot nuk është se nuk është se më ka nuk është se s'jam zi në jere, se më ka gjujt me rëp shpije. Po nënë e motër që kam shok, e kush m'jef mu nga çunat, nga shoqënia ime, e di që nuk jam të urrejt as i fjalë, as i herë nuk i kam lanë shokët në balt me ik më vdekta e motër. Nuk po them se kam qenë i, i fuqishëm, i gangster, unë i thosha për herë shokëve, vetëm ma ullë në tokë, nënë e motër. I thosha vetëm ma ullë në tokër, nënë e motër, veç ma ullë në tokë, pastaj ma le mu, mos u merr marë. S'kisha takat, se kam qenë i dobët, e kupton nuk, nuk mund t'i ullsha dot, më rrifshin grusht, s'mund të zije mu në grusht, jam i dobët o burë, 70 kile varikarin krahu, i hollë, që kam e bo me atë grusht varikarin, e kupton. Në ne, puna është që i thosh atij shokut, vetëm ma ull, vetëm ma ull, vetëm ma ull në tokë. O, ark, hiqi këta që shajnë, po pash zotin, atë keqen dhe, o, kush këqin të bëjnë një moderator tjetër, le të lem një rob tamam, bëj muhabet tamam, po se du me më heq, me më nxjerr mu nga faza, me sha, po unë nuk merrem më me sharje, me rob shtëpie se më ka ardhur turp para një dy ditëve dhe pra ne nuk hyna edhe live më. Tu hy tu sha i pim, tu bë si legeno, po tu ul veten në tokë, tu bën kati o shkrepa respekte, tu bë kategori legenash o va, kategori barbonash, kategori i i i i i, i njerëzve varikarsave. Unë tu hy në këtë lloj kategorie, prit më rishifsha rëp se jam dikush, se s'jam varikars si këta që hy këtu shajnë me rëpte nga motra e nga fisi për me marrë lek. Prit e shok se s'e kam bërë ndonjëherë këtë punë. S'jam marrë ndonjëherë me këto gjëna dhe nuk du të merrem fare më me sharë. Të marr këtë Nokian, të bëj një intervistë, bëjmë një gallat, a kupton të bëjmë një gjë kështu, me sharje nuk nuk du të merrem më njerëz, me rëp shtëpisë më ka ardhur turp. Edhe plaka më tha, ç'e të bërë? Vete se të bë me dy kalamaj, shok, ç'e të, në Terezia, i flet trunit kokës ajo. S'njëri tjetër, s'ka, s'ka kush më fletër. A kupton? S'ka kush më thot gjë. Kupton, ç'e të bë, më, atë vjet pak zor, je gjithë ky çun. Pse bë kështu, kur s'je kështu? Normal që prekem, në sedër. Se jam çun në sedër, se jam varikars rrugësh. Edhe normal tani nuk është me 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 të vërtetë turp me bo unë ashtu. A kupton se nuk jam unë ajo lloj ka, ka ajo lloj kategorie. Po unë pi në i herë hajt. Po pi o vlla, po ikra mos hyj live. Tu hyj aty tu bo, unë kur pi i qi rap më pjell kap kallashin, jam rrotkari nga tru. Unë aq du me pi dy goda. Pi dy goda nënë e motër, me rëp shtëpie. Por e bëj dom o vllai për momentin o shoku, jam i domshëm, jam njeri i domshëm për momentin. Bëj dom. Po nuk është mirë bishë me bë dom, se kena njerëz e familje, gjona, s'ke se me i bë dom kujte. Kështu që, ja ti heqim ca tipa, iko bishë, ti do hapësh adres falso, prap ke me ardhë, tu ke me më pa. Iko daku. Iko, vlla, unë kam gjithë këtë audiencë, gjithë këtë famë. Qështu, S'ja vlen më o daku, du me heq dorë me rëp shtëpi, herë për gjithmonë. Nga sharjet. Nuk, nuk kam pas ndonjëherë famë me sharje, po. Ma kanë ngec kot. Qa famë ke ti më rrotkarit, të njoni. Në që ti më, o, o ti pallkari, në gjo pak të kthej përgjigje. Uh, do të kthej përgjigje ty, do të them që unë kam famë, sepse jam, unë kam famë tamam, famë pozitive, bish se s'jam digjeneru i herë shtu, se kam prish ftyrën, me thënë edhe njerëzit që më ndjekin këtu me thënë wow ky, Kosaku Daku është njeriu më me ftyrë, besprem kurrë nuk e kam pre një njeri në besë, sidomos dhe këta në internet po flasim, s'po flasim në jetë reale, se në jetë reale ja qi rëp në pill, me, me, me myt në litar, më vdekta e motër nuk jam spion. Edhe kur më kanë marrë peng nuk jam bo spion, që kam qenë tensionin më të madh që kam pa në jetën time, ajo ka qenë që doja vetëm me shpëtu, nuk menosha asnjë gjë tjetër, vetëm të shpëtosha. Po ju se kuptoni, se ju thoni ha ha ha, t'isha unë. Ti sha unë, ha unë, ju unë, unë, unë. Ta tregoj me ju marrë një gangster peng ju, edhe dali ju, se shumë njerëz, jo unë s'kisha thënë ashtu, jo unë kështu. Po atë t'ju çojën te ca gangstera t'ju marrin peng edhe shifni juve se ça bëni ju. Ju bëni shurrën brekare. Ju bëni shurrën e shurrën. Keni pa që të shurrosh në brek nga frika. Rrini mos bëni, oh no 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 no. Po të kapën e hangre e bishë. Po të kapën s'ka unë unë, janë ata, të kanë në dorë. A duhet të jesh pjesëme vetëm me shpëtu e bish. Po të jesh kopil tikësh. Nuk është pjesëmllik të bësh gangster aty. Po, po s'ka shans ta bësh gangsterin një. Bëjnë gjithë kot. Në rëp shpije shurrën brek e bë. Më vdekshin rëp. Dhe mu me më kap. Dhe mu. Dhe mu me më kap. Shurrën brek e bëj ere. Po pse ere ça? Nuk e bë kam shurrën brek me më kap mu gangstera penge? Po shurrën e shurrën me, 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 me mos me me i qi rëp, mos me maj dot. Ç'a të thënë? Ç'a të thënë shoku? Jeni në terezi ju ajo. Ju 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 ju, ju duket nuk jeni të Los San Andreas. Janë të të kap horror, nuk janë të të kap kalamaj. E janë të të kap njerëz. Janë fut njerëz në dhes, po të kapim fëmijë. E po thu varrikarin, po bëjmë shaka. Thoni trunit, po të kapën marove punë bish. Ke maru punë. E ne, qa po thoshim? Chill bro, normal që chill. Do bëjmë një intervistë por ja gjejmë në njënë. E gjithë kë çuna, çuna, eni ty na, eni tu na heq pra. Ca tipa kështu. Ikni e çuna, juve që vini kështu ju negativat. Psa rëp ça fitoni? Pse s'rrini e budallenj këtu me me pa me me qesh një gjë po vini shan. Pse me më shaj? Ça ju kam bërë? Pse? Rrini e më bëni tamam. Me more që tetën. Po, vlla, jam të bledhe RSQ tetën javës tjetër, ma RSQ 8. Ose G klas, jam diskutime sipër, nuk e di. Do të hap me fjongo. Qa s'kam porosit me rëp shpije. Salc kosi. Buk. Miru. Tanke. Djath kaçkavalli skuqur. Vez. Po argo, G klas marrë më. Qofte. Mmm.